Sot jemi mbledhur në këtë konferencë për bashkët për shtyp, së bashku me kolegun tim, zotin Dritan Prenci, me drejtorin e krimit organizuar, zotin Mëndrizaj, me përfaqësues të karabinierisë Firenzës Adriano Arkanjeli dhe Antonio Merigi, me përfaqësues në ambasadës italiane, zotin Ferdinando Rucco, si dhe përfaqësues dhe hetues të byrës kombëtare të hetimit, që kanë qenë pjesë e këtij hetimi. Atëherë, në mënyrë të përmbledhur, pas informacioneve të marra nga policia e shtetit shqiptar dhe shkëmbimi i dhënave me autoritet italiane të drejtësisë, është mundësuar ngritja një hetimi të përbashkët nëpërmjet zyrës së Erozhasit, midis prokurorisë së posaçme për korrupsionin dhe krimin organizuar dhe prokurorisë së Firenzës, seksionit antimafias italian. Gjatë këtij hetimi është konstatuar dhe dokumentuar pastaj me prova ligjore veprimtaria kriminale e një grupi të strukturuar kriminal, të cilët vepronin që nga Siria, Turqia, Greqia, Shqipëria, Italia dhe me të tjera bashkimit evropian, ku qëllimi kryesor i tyre ishte trafikimi i lëndëve narkotike. Në vijim të hetimit me metoda speciale të hetimit dhe me teknika speciale të hetimit, janë dokumentuar episode të shumta të trafikimit të lëndëve narkotike, duke filluar nga Siria në Shqipëri, nga Turqia në Shqipëri, nga Shqipëria në Itali, po ashtu dhe nga Shqipëria në Maqedoninë e Veriut dhe nga Shqipëria në Greqi. Pra, është përmbyllur ky hetim i suksesshëm, janë evidentuar të gjithë pjesëtarët e grupit strukturuar kriminal, gjithsej 21 anëtarë të këtij grupi strukturuar kriminal. Në këtë hetim vlen të përmendet janë të përfshirë Prokuroria e Firenzës, Erozhas, Europol, reparti i karabinierisë San Lorenzo Firenze, policia e shtetit shqiptar, zyra Interforce dhe agjencitë të tjera të zbatimit të ligjit. Puna e bërë në këtë rast për dokumentimin ligjor, qoftë nga autoritetet italiane, qoftë nga policia e shtetit shqiptar, byroja kombëtare e hetimit, të cilët kanë punuar bashkërisht në gjithë të hetim, duke filluar që nga fillimi i hetimit e deri më tani më, ka qenë një punë e shkëlqyer në fakt, e dokumentuar ligjërisht më së miri dhe tashmë janë administruar gjitha provat e nevojshme për gjithë personet për cilët ne kemi kërkuar masa sigurim pra në gjukatës. Pas kërkesës tonë nga në gjukatës, si theksua me parë, janë vendosur gjithsej 21 masa sigurimi personal. Nga këto masat sigurimi personal, 20 janë ekzekutuar ditën e sotme, kurse një person është shpallur në kërkim ndërkombëtar. Atëherë të gjithë të dyshuarit dyshohen për vepra penale trafikimit narkotikëve në kuadër të grupit të strukturuar kriminal. Ndërkohë një prej dyshuarve për pastrim të produkteve të veprës penale, ndërsa një punës policie për vepra penale të korrupsionit. Gjatë ekzekutimit masë sigurimit, janë sekuestruar prova të shumë të materiale, duke filluar nga mjete luksoze, shumë monetare, aparatet celular, pajiste kompjuterike e tjerë. Ajo çfarë është më rëndësishme në fakt që duam të ndaj me juve sot, është se të gjitha sekuestrimet e lëndëve narkotike janë kryer në territorin e Republikës Shqipërisë, dhe tre rastet të sekuestrimit kanë ndodhur në Maqedoninë e Veriut, në Greqi dhe në Milano, Itali, të tre rastet këto të ndjekura në vimësi nga ana jonë. Atëherë ju faleminderit gjithë, nëse ka pyetje patjetër. A ka pasur të sekuestruar për të grupin kriminal? Po, krahas hetimit penal kemi bërë dhe hetim pasuror për gjithë pjesëtarët e grupit kriminal. Për të seksuar për nga personat dhe të cilëve është ekzekutuar urdhër arreste, ka persona që më herët e qënë të ndaluar, i është komunikuar në masa të dy? Po, atëre, si që tha më parë, ne në fakt kemi përgatitur dhe një video të gjithë operacionit të ndërmarë dhe të hetimit të kryera në vijimësi, ku janë të gjithë episodet e sekuestrimit të lëndëve narkotike. Atëre kemi sekuestrim të lëndëve narkotike në Durrës, i ndodhur me datë 9/2/2021, ku janë sekuestruar 30 kg lëndë narkotike, me datë 2/6/2021 janë sekuestruar 16 kg lëndë narkotike e llojit heroin, me datë 4/8/2021
15 kg lëndë narkotike lloj kokain, 32 kg lëndë narkotike sekuestruar në Greqi, 68 kg lëndë narkotike në Maqedoninë e Veriut, 21 kg lëndë narkotike e lloj kokain sekuestruar në Milano. Sa i përket sekuestrimit të parë në Durrës, kjo lëndë narkotike ishte ashash i përpunuar, i presuar, origjina e cilit është nga Siria. Ndërsa lëndë narkotike dhe heroin trafikohej nga Turqia në Shqipëri, ndërsa kokaina nga vendet e origjinës, por në Shqipëri me destinacion vendet e Bashkimit Evropian. Faleminderit. Kultivohet kanabis në vendet e Bashkimit Evropian me grupin? Tani jo, nuk kemi dokumentuar episod kultivimi, por në fakt janë dokumentuar dy episode trafikimi të lëndës narkotike kanabisative. Njëri episod është sekuestrimi në Maqedoninë e Veriut dhe një episod tjetër në Greqi. Konkretisht, prokuror, yes. Po. Personi që ose disa nga personat që konsiderohen sepse çdo grup ka një kryesues apo që ka një rol përcaktues dhe dominant në grup. A janë ato persona që janë në këtë funksion, persona që janë arrestuar me urdhër të ekzekutimit të fundit? Po. Po. Kush e ka drejtuar grupin për sa kohë kanë qenë në burg? Atëherë, ne mund t'ju themi që personat organizatorë në fakt të grupit nuk janë kapur në momentin e parë, janë kapur pjesëtarë të grupeve kriminale, janë kapur në flagrancë bashkë me lëndën narkotike, ndërsa organizatorët kanë vijuar aktivitetin e tyre në forma dhe mënyra të tjera. Atëherë një specifik në fakt e këtij hetimi është përveç shtrirjes që tham, duke filluar nga Siria, Turqia, Greqia, Maqedonia e Veriut, Italia dhe vendet BE-s, specifike është se trafikimi bëhet gjithmonë me kamion të cilët transportonin dhe sende të lishme. Por mënyra e trafikimit sa lëndë ishte shumë e kamufluar, pasi lëndë narkotike futen në vendet të bëra engas në për këto kamion dhe mjete, vendet të cilat ishte vështirë të kapëshin edhe nga skanerat. Dhe Mara, polici ju që u përmëndët, të qëra akte shkoruptive ka kryer, dhe cilë ka qenë roli i ti si pjesë marës për në këtë grupë kriminal? Punoj si policist, pak që përmendëm, gjatë një operacioni për sekuestrim lëndë narkotike dhe kapje flagrancë, punonte në drejtorinë kufitare, drejtorinë vendore kufitare të Shkodrës, gjatë kryes veprimeve hetimore, është kontaktuar nga njëri nga trafikantë. Për momentin nuk mund të themi asgjë. Do të bëhen masat e sigurisë janë ekzekutuar gjithë në vendin tonë apo edhe jashtë? Hetimi është kryer në bashkëpunim, pra në kuadër një skuadre të përbashkët hetimore me prokurorinë e Firenzës. Të gjitha masat e sigurimit janë nxjerrë nga gjykata e posaçme për korrupsion dhe krim organizuar dhe janë ekzekutuar të gjitha në Shqipëri. Prokuror, me që grupi ka qenë i shtrirë gjërë në hapësirë gjeografike nga Siria deri në vendet Bashkimit Evropian, roli shqiptarëve në gjithë të organizëm ka qenë vetëm i transportuesve, i financuesve, apo edhe i porositësve, cili ka qenë specifikisht roli shqiptarëve në të? Roli i shqiptarëve ka qenë qofti transportuesit dhe i shpërndarës më tej në vendet Bashkimit Evropian. Por edhe i porositësve, pasi këta persona nuk kanë patur njerëz apo persona të tjerë që të ishin në rol më kryesor. Pasi si shtam është evidentuar e gjithë vërmitari e grupit, edhe këta kanë qenë pikrish personat që kanë bërë qofë porositjen, qofë transportin, qofë shpërndarin pastaj në vendet Bashkimit Evropian. Po, se përket burimeve të lëndë narkotikës, pasi thamë e gjithë lëndë narkotike është trafikuar nga vendë origjinës, qoftë heroina, qoftë hashashi i përpunuar, qoftë kokaina, në këtë drejtim ne kemi vendosur ndarjen e çështës dhe po vijojmë hetimin.